mbi mbjet gjithve, ku do që ndodheni, veçanërisht Alban Musës, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, mirë si u gjeta, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, si dashur Alban. Ndjekësve ta në Durrës, të cilët na dërgojnë pasere mesazhe. Dhe tani do të shkojmë në... Durrës. Në Kosovë, fa. Edhe ti për Durrës. Në regull, do shkojmë në Kosovë. Në Kosovë. Të lutem. Sepse kemi Argentin, i cili... Alkentin. Më fali, Alkent Pozhegun, i cili ka bërë të gjithë mozaik të botës, përveç mozaiku të Siborës. Alkent, mirë mëngjes i dashur. Mirëse erdhe. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, Alkent. Mirë mëngjesi. Qa problemi ka Sibora që ti nuk ja bën mozaikun? Domthon, duhet ta thuash të gjithë. Alkent, po, para se të vazhdojmë intervistën. Unë e kuptoj, në qoftë se të kisha thënë, bëj mozaikun e Albanit, do duhej një sasi shumë e madhe. Edhe një borë një mjellit, grurit, e ke parasysh që është krizë të kohë. Sibora shumë elegante në krahasim me... Unë edhe i bëra flokët të erta, se më the nuk gjej grurë, kur isha bjonde. Fol Alkent ose hesht për gjithë jetën. Mos thuaj se po, se pa tjetër më shumë kënaqësi, se më s'i po. Po pa tjetër e ke thënë, ke një vit Alkent, do pa tjetër. Tani, çfarë ka Angela Merkel më tepër se Sibora? Siborën do ta bëjmë një studio pasaj. Tash pra, tash. Po edhe mua Siborën do ta bëjmë në studio, me grur, me misër. Jo, po gru është zuatë, tani ka bjohën të bëra... Ti e ke për zakon që sa erë dërë do kush në pension i bën mozaikun? Jo, këtë duat ta veqoj Angela Merkelin, sepse me të vërtet ka qenë një shembol për disë gjitha femrat, se me sukses punës arritën sukses e madhore. Dhe besoj dhe tjetë një shembol jeshtë zakonisht i madhë në jetë për të gjitha femrat. Sa i madhë është këmë mozaik? Mozaik është i madhë rrëth 3 me 4. 3 me 4. Dhe cilat janë farat që ti ke përdorë, do më misër e kuptojmë, se duhet... Fasule zezë, grurë, fasule... Grojnë oriz, farë dhe dili. O me oriz, më falë, qëfar ke bërë me oriz? Pjesën e fëtyrës. Të trupit. O shpak më rrëzën... Jo, jenë disa hi e rrëth buzës, dhe pjesa syrit. Po të kishëm mbledh gjitha bashkë t'i gatuje, do t'il të ashure. Ose sushi? Jo, jo, jo. Me mëndë po ha Angela Merkel. Ishte një kërë e vepë. Qa hëngre sot për dark? Angela. Angela. Me gjatë, këtë, ku e ke ekspozuar, në qëfar vëndi? Këto akum ekspozu në qashin e vjetët të qytetit Gjakovës, ofër lumit Krejna. Po. Fantastike, dhe mërë ka pas jehon mediatike përveç ABC-s mëngjesit. Kanë shkruajtur mediat e huaj, ndërkombëtare. Kanë shkruajtur? E kemi edhe me screen të gjitha mediat që kemi Alkentin, edhe portretin e Angela Merkel si kur më parë. Dhe mërë, tashmë Alkentin... Tasin të gjithë për Alkentin tashmë, jo vetëm ABC-s mëngjesit. Po, pra, po, dhe mërë, me emër, me mbi emër, me gjitha, është një punë kërë e vepër, dhe mërë. Nuk e di ke marrë mesaj personal nga Angela Merkel, po me sigurit dhe e do të shkruaj se mos ka në i punë të një. Po shpesojmë të tjetë një atësimet vërtet. Dijo, a mund të bësh dhe udhejsin në mënyrë që dalin pension sa më shpetë, për mirën e tje dhe të familjes ti? Ise këto dohet të ndaja dhe unë faktikisht, nëse i bënë për para se të dalin pension, dhe ata dalin pension apo pas? Jo, e lemëroni shëpëjat. A, po si ka shku njoftimi për mua, pra ndaj s'më bën Alkenti. Po, ti e akoma e re për të të bërë Alkenti me farë. Për sa kohë e ke realizuar të gjithë këtë Alkenti? Po, këto ditën finali kanë fillu një ora rrëth 8:30 më mëngjesit, dhe dhe në mes ditë të nga ora 2 e kanë përfundu. Po, dume, po produkti ishte, ti kishe bërë skicën, kishe bërë një pjesë të punës dhe pastaj e mbarove në shesh, apo e bërë nga fillimi fund për duke ndjekur skicën? Po, më është dorë të dy javë ku ti mbledh të gjitha materiale që kanë kërkohet. Në fillim, me në qesë kanë fillu mas pojtë, më qesë pikat e detajun e skicën, dhe pas përfundimit të skicës, ato është pastina që më i kërkojnë kokrat, i kanë bullu dhe kanë mija formën e mozaikën. Fantastikë. Wow, po farat, kokrat janë të ngjitura në trotuar, apo i ke vendosur thjesht për të ndërtuar këtë mozaikë dhe pastaj i heq prapë? Jo, farat vetëm shtrihen në tokë,
Dhe pastaj më duhet ta pastroj sepse është ambient i hapur dhe mund të prishet. Po nuk ti lëviz zera ose ndonjë faktor tjetër. Ja, ja. Gjithë e punë dhe t'i mbledhi, pastaj. Po. Jo, jam kurios të di, do më thonë, sa kohë që ndronë në trotuar, në vëndin ku është ekspozuar vepra, do më thonë, baron, fotografohet, publikohet, pra thirën mediat, dhe pastaj, aqë është, pastaj mund të aprishin njerëzit, se duat di se sa të dhëmbë ty kur dikush e prish veprën të ndë të artit. Po, ditës, domethënë, a ditë e përfundoi gjën, dhe një mrami para se të rrohet, e pastroj. Okay. Je ti vetë, po. Alkend, edhe diçka në izog vjen gjatë kohës që ti punon? Po, mund të ketë, po mirë, po jem afër që të gjatë tërë kohës dhe duhet kujdes. E marrë. Po mund të ketë. Se mund të haj syrin. Po, pra, po. Edhe dela i fjala, të humbësh syrin. Alkend, të falenderojmë shumë, je shumë i mirë. Të presim në studio dhe do organizohemi në studio për Siborën. Patjetër, është shumë. Programi është i gjatë 4 orë, pra ti duhet ta llogarisësh që ta mbarosh brenda 4 orëve. Ku do hyn do dalin njerëz, po ti do vazhdosh punën tënde. Llogarit farat Alken sepse kemi probleme me import eksport gruri këto kohë, është 30 çmimi bukës. Kështu që ka vënë sasi e madhe, besoj mi ka mjaft. Në rregull. Në rregull i dashur, falenderoj shumë. Shumë të falë. Mirupafshim.